doja ta dëgjoja për jush, drejtë për së drejti. Si është këtë çështë? Atëre, unë dua ta filloj duke të bërë një surprizë ty, i dashur Turi. Këtu ke një fotografi, nuk e di e shikon këtu. Është edhe mamaja jote, e nderuara aktoria e shumë e mirë e teatrit kombëtar, Besa Imami, një prej kolegeve të mia. Dhe ky është një album që mu dhurua nga vajza e aktorit tjetër të shquar të teatrit kombëtar, John Karma, që si kundër e di, ishte themelusi i arkivit të teatrit kombëtar. Ajo fotografi është e vitit 1928. Pse e them këtë? Sepse vajza e John Karmës, Giovanna, është komshie me hallën time. John Karma dhe Suleman Pitarka kanë qenë komshin të njëri tjetri. Dhe për fatë keq, halla jon, grua e Suleman Pitarkës, ishte në spital, doli nga spitali dhe ishte në koma. Dhe ne të tre vlezërit ju gjendëm pranë me që fëmijët e saj janë jashtë shtetit. Po ashtu edhe komshinjt që ishin së bashku me ne në atë, të themi, në atë situatë të vështirë. Ajo ndroi jetë dhe ne përcollëm në Vareze. Giovanna, që është vajza e John Karmë, si kundër e thash, kishte 6 ditë që ishte me temperaturë, sepse njëra prej grave që i shërbente hallës tonë u shtrua në spitalin infektiv me koronavirus. Atëra ajo e trëmbur kërkoi me insistim për 6 ditë t'i bënin tamponin. As njeri nuk, të më falni kështu, nuk i avari. Po ashtu edhe i vëllai i dytë, Gjergji, dhe ishte me temperaturë, as kush nuk i avartë, ndonë se ishte me diabet, me bypass, me infark. Po ashtu edhe tre gratë e tjera ishin me temperaturë. Dhe me zi, ja u kanë bërë tamponin. Edhe të gjithë këta njerës që kishin shenjat koronavirusit, ishin negativ. Kur ata morën vesh që unë edhe Berti ishin vlezrit e Gjergjit, më falë, zëllë Budina, ata kush? Do me thënë, instituti i shëndetit publik. Po. Do me thënë. Kur morën vesh ne ishin vlezrit e Gjergjit, insistuan me çdo kush që ne të bënim tamponin. Unë shprehimisht ja kam thënë drejtoreshës së Tiranës, që është çështja ajo e epidemiologjisë, i thash personalisht, pse duhet të ma bëni mua që nuk kam asnjë shenjë? Thash, kur mund t'ja bëni një njeriu që ka më shumë nevojë? Më duket më normale t'ja bëni diku që ka më shumë nevojë, gjithsesi unë s'kam asnjë problem ta bëj tamponin. Ajo insistoi me çdo kush që mund ta bëja tamponin. Tamponin e kam bërë në orën 7:20 të ditës të enjte, dhe ditën e premte në orën 8:51 minuta më është dhënë rezultati që jam pozitiv. Ndërkohë, përpara se të më dilte përgjigje e tamponit, unë i kam kërkuar shefes epidemiologjisë nëpërmjet të njohurve të përbashkët, që do të lutesha, sido që tjetë rezultati pozitiv ose negativ, të mos bëhet publik. Me të marrë për këtë përgjigje, nuk kaloi as edhe një orë dhe të gjitha mediat e kishin shpërndar lajmin. Dhe mbas kësaj, me njëherë, kryeministri nxitoi t'i vinte keq për neve. Do më thënë, duke bërë atë tweet që ishte ajo, duke thënë se i vinte shumë keq. Naturisht, unë bërë edhe një prononcim dhe i refuzoi kategorikisht, e refuzoi kategorikisht atë ndjesi, atë keqardhje hipokrite të kryeministrit dhe të kujdo tjetër që përfaqëson shtetin, sepse e para unë nuk kam të drejtë të dyshoj për testin, se mund të jem edhe pozitiv. Nuk e vënë dyshim këtë, ndonëse nuk kam asnjë shenjë dhe jam jashtëzakonisht mirë, nuk kam asnjë prej shenjave të koronavirusit.